Shoqata e transportit ndërqytetës ka vijuar protestën e saj para Ministrisë së Transporteve, ku janë shprehur se në rast se nuk do të jepet zgjidhje, do të djegin mjetet e transportit para institucionit në mënyrë demonstrative. Kujti Mema, kryetari i Shoqatës së Transportit ndërqytetës, u shpreh se po presin dhe nesër për zgjidhjen e dublimit të linjës Tiranë-Elbasan dhe më pas do të përshkallëzojnë protestën. Neve nëse sot nuk do marrim një zgjidhje, deri nesër do presim për zgjidhje. Të enten ne këtu para ministrisë me mjete, me të gjitha do dalim me të gjithë familje, me të gjithë para ministrisë, nëse ato nuk e çojnë apel të. Dublimi i linjës është dëshqetësimi i drejtuesve të linjës Tiranë-Peshkopi, ku sipas protestuesve ligji po shkelet me të dyja këmbët. Sot nuk ndajemi pa na dalë ministrit në hapi fjalës se si është e vërteta. Do të djegim autobusin se kena marrë me kredi. Do të djegim çka ku do shkojmë, ku do mbytin na. Po na ka hedh bukën e gojës nga goja. Do të djegim autobusin këtu vin para ministrisë. Çfarë duket? Ne ka 2 vjet që vujim për njërin problem që kanë edhe këto. Këto shqetësimin e bie Ministria e Transporteve. Shoqëria që ka fituar tendrin, gjoja që ka fituar, ne kemi denancu këtu pranë ministrisë që nuk na ka siguruar si shoferin që kemi punuar me të. Ne jemi në shtëpi ka 6 muaj, 6 muaj rrim këtu. Shteti nxori një ligj që mbas vitin e ri do jenë makinat 20+1. Edhe makinat 2500 sipër. Në linjën tonë ka makinat 95-s, edhe makinat 8+1. Pritet që Ministria e Transportit u jap zgjidhje sa më shpejt. Në të kundërt, Shoqata e Transportit ndërqytetës shprehet se përshkallëzimi i protestës nuk do t'i nxjerrë para ministrisë, jo vetëm ata dhe familjarët, por do të djegin dhe automjetet.